Por çfarë po e bën këtë? Po kërkon të qeverisim një kabinet teknik? Pra pse ka emëruar këta njerëz që politikisht nuk na thon asgjë? Apo kjo do jetë pësëja e ardhshme, gjykimin tënd? Tani unë nuk besoj që Rama kishte probleme me kontrollin e qeverisë dhe hoqi disa problematik. Nuk e di nëse zoti Peleshi mund t'i përgjigjet pyetjes si që qarkullon në publik që zoti Peleshi ka refuzuar të firmosë dorëzimin e ca pronave të ushtrisë për projekte ekonomike koncesionare dhe s'është vërtet. S'është vërtet, okay. E mbyllim këtë histori. Pra, ajo që po bën Rama është përgatitja për një parti socialiste të re. Të re. Ministrat teknik, unë besoj që edhe pse zoti Peleshi nuk ka patur apo nuk ka qenë njëri problematik në këtë drejtim, siç ju referova një le të themi teorie që qarkullon në publik. Gjithsesi, teknicentët janë më burokrat në aspektin administrativ, janë më të prirur për të zbatuar urdhrat, ndërkohë që njerëzit politik, urdhrat e Ramës. Patyshim, vetëm ja. Ndërsa njerëzit politik me qasje publike shumë të fortë, si zoti Peleshi, si zoti Balla, duam apo s'duam ne kanë të refuzojnë se kanë atë portretin e vet publik. Po pikërisht pra, këtu na lindin dhe ne dyshime të mentorës, ne mos ta kthejmë në normale këtë gjë tani. Këtu lind dyshimi pra, kur vjen një anonim atje, sigurisht që mund të kërkosh çfarë të duash pasaj të bësh. Kur vjen një njerëz që ka peshë politike, ka disa llogari për të dhënë edhe atje në elektorat dhe në bazë, kjo s'është më kaq e thjeshtë, prandaj po e quajmë regres. Nëse mund ta vazhdoj pak argumentin e parafundit të zotit Kikia. Pyetjen që bëri Kikia, se në fakt qarkullon si, ju e thatë me një fjali, po përruar. Pra me qëndë se tha Kikia që juve ju largohi kryeministri Rama se nuk keni firmosur disa dorëzimin e pronave të ushtrisë. Kjo është rësi spekulative dhe unë nuk e kam asë natyrë të merem me komente mediatike, por gjithësi këtu jam do të respektoj këtë panele dhe këtë takim. Nuk është e vërtet që të paktën, jo për mua, po dhe besoj edhe për kolegët e tjerë, nuk ka patur ndonjë tension brenda qeverisë dhe këto ndryshime nuk kanë ardhur si pasojë ndonjë kontraksioni. Këto janë ndryshime të cilat kanë marrë shpjegim nga kryetari i partisë pjesërisht në kongres, pjesërisht edhe plotësisht sot dhe në grupin parlamentar, sepse ka qenë një mbledhje e mbyllur ku natyrisht mund të flitet edhe më hapur. Dhe nuk ka asnjë lloj lidhje, mos shpenzoni fare energji në këtë drejtim, sepse arsyet e ndryshimeve janë ato që i trajtuam më parë. Pra, jeni të arsyet e ndryshimeve. Më fal. Jo, miqi, jeni të arsyet e ndryshimeve. Gjithë arsyeve zyrtare tash këtë lloj konspiracioni publik ne do duam ta sqarojmë që jeni këtu. Nuk i mbyllët goja dot askujt edhe gjithë kanë drejt ta ludojnë, por unë po ju them në përgjegjësinë time personale dhe në aq sa mund të marr. Mi që jemi të ndryshime. Që nuk ka patur asnjë lloj tensioni të tillë absolutisht. Sot është folur akoma më tepër për motivimin dhe besoj që secili prej nesh, prej kolegëve, po dhe antarëve të grupit parlamentar që ka marrë sot pjesë në mbledhje, e ka të qartë se në çfarë moment ndodhemi dhe pse ka domosdoshmëri që Partia Socialiste edhe pa një presion nga jashtë, siç ndodh në demokraci, pra nga opozita, të ndryshoj vetë. Dhe e ka bërë në vite këtë. Dhe një pyetje, zoti Peleshi. Po të më pyesësh me një fjali të përgjigjem, pra pse Partia Socialiste është fituese, unë mendoj që është pikrisht ky instinkt që Partia Socialiste ka për të vetë ndryshuar, edhe kur në dukje, gjithçka është e qetë, edhe kur ka paqe, edhe kur ka siguri që do të fitoj. Ne e prodhojmë, si më thënë, sherin brenda vetes, jo në kuptimin e keq të fjalës. Atë tensionin e brendshëm që më pastaj përkthehet në ndryshime në grupin parlamentar, në qeveri e tjera. Zoti Kikia tha diçka që unë nuk dua të ikë, edhe nuk dua të bëhem tani, si më thënë, ta bëj gjithçka rozë. Ka një të vërtet që ne akoma nuk e kemi arritur nivelin e përmendë zoti Manjani, e merituar, e kërkuar, e pretenduar me shumë të drejtë të meritokracisë. Ne nuk mund të themi akoma që kasta jone drejtuesve të institucioneve është tërësisht 100% meritokratike. Këtë duhet ta pranojmë. Kjo është një sfidë e jona, është e klasës politike shqiptare, është një sfidë e Partisë Socialiste. Kemi bërë disa hapa shumë të rëndësishëm. Kemi instaluar 100% meritokraci në arsim, për shumë. Sepse ka qenë të mëshme që mësuesit vendoseshin nga partia. Mësuesit.
kemi instaluar meritokraci në polici, kemi instaluar meritokraci në diplomaci. Natyrisht kemi akoma shumë sfida, kemi instaluar, kemi forcuar në punësin civil, ligjin e në punësin civil, nuk janë më konkurset... Mos t'i futemi dhe meritokracisë në diplomacisë edhe aty ka problemet e veta. Nuk janë më ato konkurset falso të kohës e kaluar, sot konkurs ish konkurs, sot ke raste pa fund të rinjve, apo jo vetëm, që zën një vend pune pa patur asnjë njohje. Përse ne pranoj në një kolegu im mos i futemi kësaj pjese se kjo hap debat tjetër, apo shumë drejt për drejt, edhe shumë autokritik. Ne kemi akoma shumë punë për të bërë për të instaluar meritokracinë. Tani besoj që kongresi ishte një hap pozitiv në drejtim. Pse? Më fal, vetëm dy fjali. Pse ishte hap pozitiv? Sepse nëse e vutre, është komentuar pak, por është një nga risit në asamblen që doli nga kongresi, pas votimit të delegatëve. Së pari një përshkuar të delegatët, ishte një proces tërësisht demokratik, 100% e delegatëve u votu... Asemblerin se ka pasat. Jo, më falë. Si asemblerin se ka pasat? Demokratë, delegatët u votuan në mënyrë demokratike me një antar një votë. Në gjithë Shqipërinë. Një proces në cilë u krye mbas një hapje të partisë. Po ku t'ja mbante pastaj të fliste? Po t'a mbaroj pra me dakor, përse së rëdhen t'jemi dakor, po unë duhet t'a themë dhe në fund. Patëm një hapje të partisë, ushtuan 34.000 antarë të rinjë, pas hapjes partisë, të gjithë antarë të vjetër dhe të rinjë, votuan një antarë një votë, zgjodhen delegatët, dhe në kongres, delegatët zgjodhen asamblenë. Më kujtuar një shprehje të një kolegu të zoti Leka, gazetar, shqiptarët po largohen nga vendi, po ata që kanë mbetur duan të antarësohen gjithë në Partinë Socialiste. Dakor. Tani delegatët zgjodhen asamblenë. E di që këto burokracitë e partisë, si do të thonë, janë burokracisë, ne dalim nga thelbi duke u marrë. Mirë, po shkojtë te mentor. Nuk funksionojnë. Antarët e asamblesë që u zgjodhin dije me votë, mbi 75% janë të rinjë. Dhe 0% janë drejtues institucionesh. Tani kjo është një masë që dikush mund ta quaj brutale. Pra brutalisht ne vendosim që mos ketë drejtues institucionesh. Nuk ka shumë racionalitet këtu brenda, me thënë vërtetën, sepse mund të jesh një drejtori institucioni që meriton të jesh në atë forum drejtues, por ne vendosim në mënyrë të fortë që ta bëjmë të ndarje në mënyrë që të japim hapësirë edhe të rinjve dhe zënja apërshëm të rinjve të mos e bimë në kontë për ekzekutivit partijë. Për mënyrën e... Për ju nuk e quan i këto shmërime. Për mënyrën e transfuzimeve të gjeneratave. Sepse për të rritë që vinë atë në partijë, leksioni parë që marrin është që kur shkojnë në asamblera, duhet të durë trokasin. Këta nuk edukohen që të kemë integritetin e vetë. Ti je një përfaqësues i jashtëzakonshëm i shoqërisë civile, se mos bëhemi këtu të lavdërojmë njëri tjetrin se dolem nam. Shumë faleminderit për fjalët tuaja të mira, por e them me zemër. Halli është ti thoshte kryeministrit apo ne? E them me zemër, je nga të parët edhe nga më të mirët e shoqërisë civile. Dhe disa detyra i ka shoqëria civile, i ka shoqëria, nuk mund t'i bëjë gjitha detyrat partia politike, nuk mund t'a prodhoj partia politike. Të bëjë të veta të paktën, se s'po i kërkojmë ekstra neve. Që del kundër asambleja e Partisë Socialiste. Shoqëria civile ka detyrë. Ne kemi për detyrë të prodhojmë një model tjetër, të militojnë në një parti, bëjnë karrierë në një parti. Me duar trokitje, pa duar trokitje, kjo është partia, këto janë partit. Ma janë të lutem. Dhe... Se më iku një pyetje që duhet të bëhet zotit Peleshi, po një sekundë. Në ekzekutiv. Dakor, do shkëmë reklama, përfundoj e këtë dhe shkëmë reklama. Edhe njerë, ku ju them që Asambleja e Partisë Socialiste, nga 300 e sa antarë që ka, rrëth 200 i ka të këshu ex officio, për shkakt funksionove që majnë parti. Dhe këta kanë zjedh, rrëth 160, prej të cilve 80 janë femra. Dakor? Nuk është zhvillim pozitiv ky ylli? Prit, të para zgjedhur. Për shkak se e femër tani do të shkojë zonë të drejtë para zgjedhur, është kriteri i para zgjedhur, i para vendosur. Dhe është efektivisht është votuar për 50 vjet. Pa. Kjo kaq është. Gjithë produkti i zgjedhjeve të gratë dhe vajza nuk quhen? Jo, nuk quhen. Pse nuk quhen? Sepse janë para zgjedhur. Si janë para zgjedhur? Është para zgjedhur gjenia. Jo emri. Po jo, gjenia janë pjesë e inteligjencës artificiale. Jo, nuk janë inteligjencë artificiale. Është para zgjedhur gjenia. Tani është para zgjedhur gjenia. Këtë forum. Këtë forum. Do shkojmë në reklamë. Këtë forum. Që më shumë se gjysmë. Më shumë se gjysmë. Ne kanë ex officio as Enveri se ka pas. Po kanë qenë se ka pas Enveri.
Ja. Po pse nuk merremi me gjysmën tjetër, se naturisht tani kush është ministër do jetë antar i asamblesë. Jo, gjysma tjetër është, kush është kryetari bashkie do jetë antar i asamblesë. Edhe 8 kush është kryetari partisë do jetë antar i asamblesë. Kongresi gjysma tjetër është votuar. Gjysma tjetër është votuar, nuk gjen asnjë drejtorin substituar demokracisë edhe ti. Do vitë drejtorët po lutem. Nuk e respekton demokracisë, ja ka dhënë yllë. Fjalën më shumë yllë. 17 vjet. Bëjmë një pas reklame. Tani, kjo vjen sa e demokracisë. Tani fillon vetë ditë edhe shfaqen media. Niko thap, e ka shoqëria civile, kur vjen opozita këtu ja e fajin media. Po lutem, teza e drejtorëve, mos mas reklamave. Po mbas reklamave. Po më hapësh pak fjalën. Jo, fjalën do të thonë. Thuaj fjalën. Po. Problemi është, nuk është to që tha Zoti Peleshi, sepse këto janë vërtet, ne s'kemi pse të mos i besojmë dhe janë reale si shifra, edhe si prirje si. Por problemi është tek fakti që në dy partitë kryesore, për këto po flasun, nuk po flas për të voglat, është vrarë debati i brendshëm.